Përfshirja e ambasadorëve shqiptar në takimet e Kryeministrit Edi Rama me diasporën ka shkaktuar debate në mbledhjen e Komisionit për çështjet europiane gjatë seancës dëgjimore me ministrin për Evropën dhe punët e jashtme Igli Hasani. Kryetarja e Komisionit Jorida Tabaku ngriti shqetësimin se trupi diplomatik po përdoret në aktivitetet politike të Partisë Socialiste, ndërsa ministri Hasani u justifikua duke thënë se ende nuk ka nisur fushata zgjedhore, pavarësisht se Kryeministri Edi Rama në takimet e zhvilluara jashtë vendit u ka kërkuar votën e migrantëve për zgjedhjet parlamentare të 2025-s. Shumë ambasador, pjesë e shërbimit diplomatik kanë qenë pjesë e aktiviteteve politike. A ka një koment Ministria Jashtme në lidhje me përfshirjen e ambasadorëve në fushatën elektorale dhe në procesin elektoral? Nuk kemi fushatë elektorale. Kanë qenë takimet Kryeministrit Republikës Shqipërisë me përfaqësues të diasporës. Nuk është përdorur as i logo, as i flamur, as i batut që kanë bënë me partinë që i drejton. Ndërsa ministri i jashtëm deklaroi se në këto aktivitete nuk është folur për çështje politike, Tabaku i kujtoi se Kryeministri Rama ka sulmuar opozitën vazhdimisht në këto takime. Në të paktën 48 raste të numëruara kanë shoqëruar jo vetëm kryeministrin dhe ministrin e jashtëm, ministrin për shtetin, me marrëdhënien me parlamentin. Në 25 minuta në një aktivitet të tillë është sulmuar opozita. Ka qenë aktivitete politike. Zoti Klosi nuk ka bërë aktivitet. Zoti Klosi ka qenë prezant si sekretari përgjithshëm i partisë. Mund vini dhe ju. Trupi diplomatik e ka detyrë për fshirjen e tij në këtë përkujdesje për diasporën. Gjithë aktivitetet janë bërë jashtë orarit zyrtar. Debati në Komisionin e çështjeve europiane vjen në një kohë kur Kryeministri Edi Rama ka ndërmarrë një tur në diasporë, i shoqëruar në të gjithë aktivitetet nga ambasadorët, të cilët ndërsa do të duhet të përfaqësojnë Shqipërinë në botë, në disa raste janë kthyer në zëdhënësa të Partisë Socialiste.